Takimi Radhës është Gerti, dhe thoni jo, pse Gerti? Po, Gerti se ka bërë shumë gjëra, shumë mundësi, më ka shfaqur interes, edhe pse jo t'i jap një mundësi Gertit, të shoh dhe Gertin se si është, pasaj t'i qartësojmë gjëra deri ku jam unë si Saide. E pranoj takimin me Saiden, me zarë po aprisja, du të fluturoj gjithë ndjeje me Saiden, du të njafë sa më shumë, edhe shqyqyr që herë dhe kjo dita. Shqyqyr që herë kjo dita dhe për zote nuk pa maj vetën që të ne, që dalë takimin me Saiden. Erë dhe dita, të ne, show must go on. Okay.